në Kosovës. Derisa reagimet edhe në vendimin e parë kanë qenë të korrit diplomatik, kanë qenë të organizatave më të mëdha ndërkombëtare, sa për këtë dirisë së medias dhe shprehjes. Dhe si e sheni pra gjithë këtë ta shohim ashtu atakim të herë të një pas njëshëm brenda një periudhe kaq shkurtër ndaj Klan Kosovës. Pra kur kemi dy vendime të dy institucioneve, në këtë rast edhe të KPM-s, e cila e trajton si një gjë teknike dhe ja pa fat Klan Kosovës për të rregulluar gjithçka. Unë mendoj që nëse deri tek nëse deri me sot kemi menduar që këto vendime kanë ardhur si rrjedhoi elshimeve apo gabime brenda digasterit për katë që meret me qështit e tila, mendoj që venditmi i sotëm është në një dëshmi e qartë që këtu nuk bëhet fjala për qështje të natyre teknike, mirë po kjo vendim është prodhime total i një instruksioni të caktuar politik me një qëllim të caktuar gjithashtu politik që për synim përfundimtar për mendimin tim ka situash cenzurimin e fjales e lirë të një mediumi të lirë dhe të pavarur, e që mendoj që është një alarm të përshqertësus për gjithë shoqërinë e Republikës e Kosovës, sepse këtu më pushteti nuk është duke u fshehur prapa këtyre vendime. Për kundrazi, nuk mendoj që është duke testuar me tutje. Pushteti në vazhdimësi është duke marrë vendime të cilat janë në përputhje me ideologjinë e subjektit i cili sot është në kryet e institucionet tona shtetërore. Dhe si rrëdhoje këtyre vendime që janë në përputhje me ideologjinë e tyre politike, ne sot kemi një anarki dhe kaos total në aspektin e sigurisë kombëtare në veri të vendit dhe natyrisht kemi tendenca të qarta të krijimit të institucione paralele brenda për brenda shtetit tonë të Kosovës me tendencë maksimale për të vendosur censur të fjala e lirë publike që është një drejtë e garantuar me kushtetutë dhe me ligjet tona përkatëse. Dhe cilaku, kush duhet të ndalë këtë anarki? Këtë anarki duhet të ndalë pikës pare shoqëria e Republikës e Kosovës, sepse kjo nuk është vetëm një çështje e partive parlamentare, mirë po duhet jetë një shqetësim i gjithë shoqërisë tonë, sepse nëse ne nuk e ndalim tani, dikur do tjetë vonë. Unë mendoj që vendimi sotëm është, si thua, këmbana e fundit për të zgjuar shoqërinë tonë nga trajektoria se ku është duke dërguar kjo qeveri dhe kjo udhëtësi aktuale shoqërinë tonë, e cila po të mund të prodhoj pasojat e pa riparushme, sepse nëse instalohet një mentalitet i tillë që fjalën e lirë si një drejt elementar të çdo qytetari tonë